pour être artiste. Sur le tableau, c'est... Vous prenez ce minute? Pandirit për pranin tuaj në këtë konferencë. Në vijimësi të asaj që kemi komunikuar edhe mbrëm, lidhur me vizitën e përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, zotin Josep Borrell, Partia Demokratike e Kosovës, në mbledhjen e kryesisë ka marrë qëndrim përkitasi me zhvillimet e fundit politike që ndërlidhen drejt për drejt me këtë vizitë të zyrtarit të lartë evropian në vendin tonë sot. Partia Demokratike e Kosovës e vlerëson lartë mbështetjen dhe përkrahjen e vazhdueshme të Bashkimit Evropian, që i ka ofruar Republikës së Kosovës në të gjitha periudhat e ndërtimit dhe konsolidimit të shtetësisë së saj. Ne i mirëpresim vizitat e çdo zyrtari të lartë evropian në vendin tonë. Ne i çmojmë përpjekjet dhe përfshirjen e Bashkimit Evropian në normalizimin dhe avancimin e komunikimit fqinësor në mes të vendeve të Ballkanit perëndimor. Lidhur me takimin e sotëm të thirrur nga zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë mes përfaqësuesit të lartë zotit Borrell me udhëheqës të partive politike, unë si kryetari Partisë Demokratike të Kosovës dhe Partia Demokratike e Kosovës nuk do të marim pjesë në këtë takim, si gjest politik dhe mesaj se takimi sot është i pakuptim në kushtet e mos eksistencës së qeverisë dhe institucioneve të reja. Dhe çfarë do iniciative për rinisje të procesit të dialogut me palën serbe, është i tejkaluar dhe i paqëndrueshëm derisa Kosova vazhdon me qenë peng i inateve dhe paaftësive për të bërë kompromis dhe për të gjitur zgjidhje politike mes dy forcave politike lëvizjes vetëvendosje dhe lidhjes demokratike të Kosovës. Kërkojmë që mos prezenca jon sot të kuptohet edhe si alarm se procesi i dialogut viteve të fundit ka degraduar, si edhe nga mungesa e qëndrimit më proaktiv e determinues të Bashkimit Evropian si ndërmjetëse e këtij procesi. Kosova ka treguar në të kaluarën për kushtimin e saj në këtë proces. Partia Demokratike e Kosovës pas krijimit të institucioneve të reja në bazë të kushtetutës e Republikës së Kosovës dhe vullnetit të qytetarëve tonë, është e gatshme të angazhohet në çdo proces për të arritur një marrëveshje historike e cila nënkupton sovranitetin dhe integritetin e ruajtur të Republikës së Kosovës dhe në antarësimin në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Takimi i sotëm, si dhe ndërlidhja e dialogut me procesin e formimit të institucioneve të reja të Republikës së Kosovës, është i dëmshëm dhe ndarës. Ky nuk i kontribon vetë procesit të dialogu duke krijuar një frymë të mbrëmshme mosbesimi me spalve dhe nuk i kontribon për vetë epilogun e procesit. Për mes pospisfare son, në takimin e sotëm shprehim shqetësimin ton të thellë para përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian, lidhur me mos liberalizimin e vizat për qytetarët e Kosovës, për kundër plëcimit të gjitha kriterëve të kërkuara dhe premtimeve të mos realizuara. Ky veprim po përjetuhet si një qëndrim diskriminus dhe aspak i arsituar që po krijon ndjesi getoizimi të qytetarëve të Kosovës duke na vënë në pozitë të pabarabart po ashtu edhe me Serbinë. Ne ftojmë lëvizjen vetëvendosje si fituese dhe partnerin e saj parazgjedhor lidhjen demokratike të Kosovës të mos e dëmtojnë nga brenda procesin e mirëbesimit politik dhe rendin kushtetues dhe të mos e cenojnë sovranitetin e vendit jashtë duke përfshirë në mënyrë të dëmshme partnerën ndërkombëtar në pazare të tyre politike.
Këto parti duhet të marrin përgjegjësinë që kanë premtuar para qytetarëve dhe të i përmbushin pritjet që projektuan ato parti para tyre. I ftoj qytetarët e Kosovës që ta ruajnë besimin në shtetin dhe institucionet e vendit të tyre. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ai do të jetë bodi. Ai sesh.